Sot ju sfidojmë të zgjidhni vetëm një çift. Çifti i parë, Selin dhe Gimbo. Njohja e tyre nisi në Big Brother VIP Albania dhe lidhja vazhdoi edhe pas përfundimit të spektaklit. Sot, ata kanë nisur bashkëjetesën dhe duket se po shijojnë një periudhë shumë të bukur së bashku. Çifti i dytë, Klodi dhe Liona. Një tjetër çift i krijuar brenda Big Brother, këtë herë në Kosovë. Pas përfundimit të aventurës televizive, ata vazhduan lidhjen dhe tashmë kanë nisur edhe jetën në një shtëpi të përbashkët. Çifti i tretë, Brikena dhe Mateo. Një histori me shumë emocione, dilema dhe vështirësi. Në fillim, Brikena nuk e pranonte lehtë lidhjen, por më pas të dy u bashkuan. Edhe pse kanë qarkulluar thashetheme për ndarje, në të vërtetë ata janë ende bashkë dhe aktualisht po shijojnë pushimet. Dhe çifti i katërt, Luizi dhe Kiara. Një nga çiftet më të dashura për publikun shqiptar. Të dy vazhdojnë të jenë aktivë në media dhe rrjete sociale, duke ndarë momente nga jeta e tyre së bashku. Tani është radha juaj. Selin dhe Gimbo, Klodi dhe Liona, Brikena dhe Mateo, apo Luizi dhe Kiara?